Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Ahlen wa sahlen wa marhaben Mirë se erdhet në e, ditën e dytë dhe në mësimin e dytë Nga mësimi shkronjeve të Kur'anit Apo shkronjeve të Gjuhës Arabe Në të cilën ka zbritur Kur'ani i madhnu e Unë jam driton Gjizairi për sëri sot inshallah do të mësojmë tri shkronjat e para nga alfabeti i gjuhës arabe, të cilat janë shkronja B, shkronja T dhe shkronja Th. Të trija këto shkronja i përgjigjen plotësisht edhe shkronjave që i kemi në gjuhën shqipe, pra shkronja B, T edhe Th. Në uh, renditjen e shkronjave në alfabetin e gjuhës arabe, ne nuk do ta ndjekim renditjen e tyre gjatë kursit, Uh, mirë po do t'i mësojmë uh, mës, më në bas një uh, radhitje të caktume e cila me se do t'a letëson të uh, mësimin e shkoneve arabe gjatë uh, gjatë më thonë gjatë gjithë gjatë gjithë kursit do t'a letëson të përsëritjen edhe kapjen e disa gjonave uh, më thonë sidomos regullave që kanë bëjnë me gjuhën me letëzimin e, e shkoneve Atër bismillah, walhamdulillah, wassalatu, wassalamu, Ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa men ittaba huda wa istana bi sunnatihi ila yawmi yalqa. Allahun jalla jalalihi falënderojm për ti ndim dhe falë kërkojm. Salavat dhe selam i dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shokve të ti Besnik, familjes së ti të ndershme të pasur dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti, dhe rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit, Allahu na bëftë dhe neve për tyre ya rabbel alamin. Shkronja B kemi thonë e shkru është si i përngjan një klape të këthyme, ku më thonë 45 shkallë, po duke me thonë 90 shkallë, më duke të jo 45. <coughs> pra, nëse e këshim i që i klapën, qëtud, edhe do të kishim rotullu për 90 shkallë, është trupi kryesor i shkronjes B. Edhe pasaj vetëm ja vendosim piken nën. Ok, dhe më thonë një klapë, për afërsisht Lume, e rotullume ë kund në të kundërtën e akrepave të orës për 90 shkallë. Shumë precis po mundohu më të qenë. Mirë, ë shkronja B, nëse e shkruajmë, më të thonë çu duhet më u shkruaj, atëherë fillojmë nga ana e djathtë sepse shkronja e arabë dhe shkrimi arab fillon nga ana e djathtë. Edhe do të mundohemi maksimalisht në shkrimin e çdo shkronje me respektu këtë rregull. Me shkruan nga e djatha në të majtë nga e djatha në të majtë dhe jo nga e majta në të djatha. Pra, ta zonë dikush e shkrimin arabe bon nga ona e djatha, mirë po ndodh shpejt që i shkronet i bon përshemë nga ona tjetër. Dhe kjo është gabim, duhet gjithmonë, maksimalisht deri sa kur nuk do të kishim zgjidhje me shkruar nga ana e djathtë. Atëherë shkon ja B, se po i rriti shkumsin edhe pak. Okej. Okay. Shkronja B, fillon pra nga ana e djath, e bëjmë pjesën e parë, pastaj e bëjmë trupin e saj formën e shtrirë, edhe e përmbyllim, e përmbyllim shkronin. Po e shkruaj shumë vogël, hajde po e bëjmë më të madhe. Bismillah. Jo, edhe një herë. Çeshtu, pa. Ok, inshallah herën tjetër do të jemi edhe më të saktë me punën e sistemimit të hapësinës punës. Okej, okay, çështë u shkruaj shkronja B, parafërsisht mundet me pas një lloj pjercie, mundet me qenë krejtë drejt, nuk ka problem. Unë kam vendos vijën për me tregu para vërsisht se çu është qendron në vi. Edhe një herë po e shkruaj, edhe një herë bismillah nga ana e djath, vazhdojmë edhe e plotsojmë. Okej, okay, besoj po duket, po duket qartë. Në çet formë shkruhet shkronja B. Pra, e zgjoj tash ë edhe shkumsin, edhe çeknai fillojmë A dhe në gjurëm pëndroj Këtu fillojmë Pasaj bëjmë pjesën, pjesën tjetër Edhe pasaj pjesën e, pjesën e fundit Pra në qëtë form Do duhet me ndodhë shkrimi i shkonjës bë Edhe në fund e vendosim Në fund e vendosim e, pikan A është e qartë Që kjo është pjesa e parë Se që shkruhët shkronja, shkronja bë Oke, okay, kalim në faqen e, Tjetër ku të regojmë se si shkruhët shkronja B. Pra, një gjohë shka du me pas parasu. Herën e kalu me kemi thonë shkronjat arabe, nuk kanë shkronjat mëdhaja, të vogla, edhe më të dorës edhe të shtypit. Mirë po, ajo shka kanë shkronjat arabe është forma e shkronjes varësisht pozitës sësaj në fjalë. Varësisht pozitës që e ka shkronja në fjalë, pra a është në filim, apo është në mes, apo është në fund, ajo ka me marë edhe një formë të caktuar e cila nuk është pra vetëm ajo forma e parë që e pam, që shkruhet shkronja, që shkruhet shkronja B. Ha, le bismillah. Mirë. E cila i përgjigjet shkronjes në gjuhën shqipe B, edhe lexohet apo emri i saj, edhe një gjuhë tjetër që duhet me pas, në mend është e, në gjuhën arabe kanë emra të veçantë. kan emra të veçantë. Veçant. Shkronja B emri i saj është Baun ba un ose ndalemi edhe themi ba ba më thon shkron emri i shkronjës arabe është ba edhe ndalemi okay që me dy me zgjatje ba ba emri Mir, i shkronjës arabe Mirë, i shkronjes b shkronja b në fillim të fjalës në fillim të fjalës po brenda një fjale fillimi mesi edhe fundi e marrim si shembull në tri vende, në fillim, në mes, edhe në fund. Në mes çka ne kuptojmë, jo domosdoshmërisht të jetë shkronja e mesit ndërmjet parës dhe tretës, edhe fjalët të tri shkronjëshe, nëse më i thon. Mirë po ku do të shofë që është? Qoftë e dyta, e treta, e katërta, e pesta, edhe në shkronja e fundit po tjetë edhe e gjashta, ati ose ndoshtë e mendo një fjallë që shkon edhe deri në nëndë shkronja, që i rralë shumë, pra e, shkronja bë Më është të mos jetë e para, edhe të mos jetë në momentin kur nuk është e para dhe e fundit, quhet mes. Edhe nëse është e dytë apo e tretë apo e katërta, më rëndësi më të mos jetë e para dhe e fundit. Mirë, po vazhdim sepse e flasim kur vim te e mesit këtu. Atëherë në fillim shkronja B shkruhet kështu. Po e zmadhoj vështop. Kështu. E vendosim pikën, edhe ky është bishti të cilin ja jep shkronjës tjetër. Që rë? Pra shkronja B ishte klapa e plot me pikën nën. Tash, kur e shkrujmë shkronjën në B në filim të fjales, kur e fillojmë një fjall me disa shkronja, me shkronjën në B, e shkruajmë pjesën e partë, vetëm qoshen e shkronjës B, edhe a vendosim pikën, tash, pikën shihni, kur është e, vi, plot, pikën e ka në mes të trupit të saj. Ndërsa, kur është në filim të fjales, pikën nuk e ka në mes të trupit, mirë po e ka në filim të trupit. Pra taj, të ajë këndi, të këndi i vetë, ndërsa kjo në gjyra e verdhë të regonë bishtin të cilin shkronja B i a jep shkronjes që vjen pasoj. pra e, e, filon trupin e vetë e zgjatë bishtin për me edhon shkronjes tjetër edhe pasaj shkronja tjetër duhet me marë bisht nësë është për shkronjave në fakt gjitha shkronjate prajnë me bishtin edhe e, e, edhe jep bishtin shkronja B shë kemi përmenë fillim të gjitha shkronjat lidhen nga të dy anët. Pra japin bisht edhe marrin bisht. Unë që termë kam qejë me përdor, edhe e, nëse nëse nuk kemi ndoi diçka që bëj gabim me thon, po i për, e përmendni që fjalë se po bëhet e qartë shumë shpjegimi. Pra, ë bëja e jep bishtin, po edhe merr bisht. Apo lidhet nga ana e djath, po lidhet edhe nga nga ana e majtë. Ndërsa kemi thon, gjashtë prej shkronjave nuk lidhen, luk, nuk lidhen nga ana e e, e majt pra lidhen vetëm nga ana e djathtë. Cilat janë ato që më i marr inshallah. Pastaj shkronja B, në mes të fjalës shkruhet kështu. E merr bishtin për shkronjën tjetër, fillon dhe e formon e trupin e vet, edhe pastaj i jep bishtin shkronjës tjetër. Edhe ngjyra e vendoset këtu. Mundemi edhe pak me më u provu me ndreç. Okej, okay, po provoj me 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 bëu pak më mirë. Pra, e merr bishtin, e formon trupin, edhe e je bishtin shkronjes tjetër. O është të qartë, edhe pasaj pika i shënuhet në qatë pjesën e ngritur të trupit të, trupit të vetë. O është të qartë, e, qart, e merë bishtin, e formon trupin edhe e, edhe e je pasaj bishtin për shkronjen e cila du tjetë e fundit. Apo edhe nëse është e dyta e treta apo e katra. Pra në mes qëfar në nënkuptem edhe njerë, nuk nënkuptem pa tjetër në dërmje dy shkronjave të parës dhe të fundit, po në nënkuptem ku do të qoftë brenda, do të thonë vetëm të mos jetë e para dhe e fundit. Ku do të shoft mes, edhe nëse është e dytë e treta apo e katërt. Dhe në fund fare e e pranon bishtin për shkronjes tjetër, e pranon bishtin për shkronjes tjetër, pastaj e formon veten edhe e plotson krejt trupin. E formon veten edhe e plotson e plotson krejt trupin. Pra në çet form shkruhet shkronja B në të tria pozitat e saj në fjalë. Edhe pastaj po i marrim shembull ngjitazi që shkruhet shkronja B në gjithazi edhe shkruajm B-ja, që po fillon B-ja në fillim të fjalës. Okej, okay, shembulli, po fillon B-ja në fillim të fjalës. Vjen B-ja tjetër në mes të fjalës, edhe vjen B-ja tjetër në fund të fjalës. Okej, <coughs> okay, shpesh kemi projektuar B, B, B. Tashon kombi tjetër që shpe, që shpo e shfaqë. Ok, besoj që po duket mirë deri diku. Po duket mirë. Pra, ç'kjo është shkronja B, tash po po ti kish mi lidh çdo utria, do tria, do, të, do të na kish më çet rezultat. Tash këtu nuk po duken lidhjet, nuk po duken pse sepse janë ngjit më një herë njëra me tjetrën. Lidhjet këtu nuk po duken sepse veç janë ngjit ato me njëra me njëra tjetrën. Ok, shembull, po ti kish më shumë B-ja, po ti kish më shumë B-ja të mesit se si një, për shembull që B1B Opa. një b 2 3 4 5. Qër krejt që më bëja b bë, b bë, b b. A është e qartë? Me dhon krejta që tu, ç'kjo është bëja në mes. Ç'kjo është bëja në mes. Edhe nëse është e dyta, e treta, e katërta, ajo është përsëri quhet b në mes të fjalës. Përderisa nuk është e para, edhe nuk është e fundit. Unë po shkruaj edhe një herë. Po e shkruaj edhe një herë këtu, po e fshi qet pjesën. Okej. Okay. Po e shkruaj vetëm me tri. me tri shkronja b. Sorry, që është këtu. B. Opa, më falni më mirë. B b b. Okej. Okay. Sepse më ka të llovit pak ë Nuk nuk po nuk po më jam marr Mirë, edhe po japim edhe zanorët. Po japim zanorët. Për shembull, në fillim bën po e, e bëjmë me zanorën fetha, me zanorën fetha e. E. Qysh lexohet? Ba. Se kum vre që kur vrejti kur po lexoj zanuan fet apo dëgjohet shumë në mikrofon. Ba. Ba. Ok, ja bim zanuan tjetër. Zanuan e bëjmë në ngjyrë të bardhë. Ba. Shtonjes bën mes, po ja japim edhe zanuan tjetër, e cila është zanuria kesra. I. I. Ba. Bi. Edhe shkronjes në fund po ja japim zanuan u mund të më jadon se cilës se cilën zanore. E, bës në fillim më më jadon b b bu. Pra, te trijat prej zanoreve mundemi të më jadon se cilës shkruajn qoftë në mes, qoftë në fillim, qoftë në fund. Edhe nëse i lexojm së bashku krejt b ba, b bu. Edhe e lexojm b bi, bu. b bi, bu. b b bu. Okej. Okay. Në rregull, tayyib, tayyib. Ëh uh, Edhe njerë po e shkrujmë që shqiptuhon qëto E para shqiptohet be Ose his po e shkrujmë Po e lojmë veç atë fund, në fund kret Edhe po që kjo më thonë Nga që kjo on lezohet Prejt majtës në të djath Ok bi, bu, Prejt majtës në të djath Ndërsa në gjuhën shqipe Prejt Prejt djathës në të majtë Sorry Në gjuhën shqipe Be Bi Bu Be bi Bu në gjuhën arabe lexojmë nga idiota jo, në të mojnt, në gjuhën shqipe on tjetër. Pra, ba bi bu. Ba bi bu. Ë në rregull. Ë shkojmë te një faqe tjetër, edhe i marrëm disa ushtrime të shkronjës b. I marrëm disa ushtrime të shkronjës b. Hajde, në fillim me zë fundi, jo, shkem të e Ok, Okay. Okej. Okay. Edhe i shkruajm shembujt. Ba bi bu kreta së bashku. Ba bi bu. Ja ku pe javem shenjat. Pra e para çka është është shkronja b në fillim të fjalës. Është shkronja b në fillim të fjalës. Ba bi bu. Shembulli tjetër, shkronja b në mes të fjalës. b b bu. Çe më dosh më me, me një gjyrë të verdh. Çto është shkronja b? Sa për me të eksu Ok, edhe ja shkrujmë Ja shkrujmë zanurët tjera

Bu Ba Ba Bi Bu Ba Bi Bu Ba Bi Në regull E një shemull tjetër Për sëritin pas meje Gjatë kohës që për i lezoj shkronet për sëritin i pas meje Në uh, regull Në regull Bu b b b po e shkruaj kreta pra në çet form. Vënia mendën edhe formës së çuish po e shkruaj shkronjën. Pra nuk po bën ndërpremje me me shkujt ashtu. Pastaj këtë tjetër me e shkujt kështu, pastaj këtë tjetër me e shkujt me i lidhën, në çet formë. Jo. Mos i bëni lidhjet, mos i bëni lidhjet kështu. Mirë po, krejt lidhja bëhet vetëm prej anës së vetëm prej anës së djathtë. Mirë, edhe ë shembujt bu për shembull. Bu bi ba Bu Bi Ba Bu Bi Ba Nëse të shërëj me i lezu pak ma shpejt Që duhet me i lezu është Bu Bi Ba Mirë Shkëm edhe me shembulin tjetër B B B Si i lezojmë Ja vejm pikat Pra pika nën Shronja B pika nën Zanoria si për Fetha Ba Zanoria si për si presje, dhamme, bu, edhe, za, edhe zanorja në në kesra, i, be, bu, bi. Edhe shemullin e fundit, b, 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 edhe javem zanoret, bi, be, bu, bi, be, bu. A është e qartë? Edhe njerë i lezojmë prej fillimit krejt, parës me kalu të shkronja tjetër. Shkronjë prej shkronjës parë. Shkronjë prej shkronjës parë. Ba, bi, bu. Ba, bi, bu. Ok. Shkronjën tjetër. Bi, bu, ba. Bi, bu, ba. Ba. Edhe njerë që të po Ndryshe Ok, pra hërësisht Bi, bu, ba Reshtë i dytë Shkronja parë Bu, ba, bi Bu, ba, bi Bu, ba, bi Do me pas parasysh, do me thonë se shkronet kemi me lezu të lidhuna E kur lidhët, i lezëm që shtu shpi tash Bu, ba, bi Bu, ba, bi Pa tjetër shkurt Pa tjetër shkurt edhe jo gjatë Do me thonë jo, bu, ba, bi Jo kështu Bu, ba, bi Bu, ba, bi Nëse lexojm lidhazi, kemi me lexu patjetër në çet formë në dy shpejt shpejt dëgjoni. Bu babi. Bu babi. Mirë, shkojm tjetra të tjetra shkojnë bu bi ba bu bi ba bu bi ba mi rreshti tret ba bu bi ba bu bi ba bu bi shonja fjala e fundit bi ba bu bi ba bu Bibabu. Bibabu. Dhe kjo është e tëra për shkronjen B. A është të qartë shkronja B e, me disa forma të kombinume me zanoret me zanoret e shkurtra. Kemi thonë zanoret e shkurtra. Zanoret e shkurtra. Erë në kalume ndoshtë nuk e omë shkujnë tabel, ta po e thomë këtë fjallë, po më kujtohet. Këto janë zanoret e shkurtra. Zanoret e shkurtra. Sepse pas e kemi mësu edhe të gjatët. Mirë, shkojmë tek ushtrimi tjetër. Edhe e marrim edhe shkronjën e radhës, e cila është shkronja e cila është shkronja e, t. E cila është shkronja t. Në rregull, e zmadhëm shkumsin edhe e shkruaj me bismillah. Shkronja t është ajo shkronja që e keni pa në lajmrim kush e ka pa po lajmrimin, ë shkronja e cila i buzqesh njerit shkronja që është si smiley face si, e, uh, si ato fëtyra që i përdorim uh, në chat. me njërës pra quhet shkronja të kjo është shkronja të si kur bëja është një klap e këthy 95 shkall 90 shkall 95 e, uh, edhe njërë për të shkruj mirë për i fillimit e njëti trup me shkronja në bë mirë po tash nuk e ka pikën nën Nuk e ka pika nën, mirë po e ka dy pika sipër. Një pik, dy pika sipër. për. Ashtë e njët me shkronjën në bë, mirë po, shkronja bë e ka pika nën, ndërsa shkronja të e ka dy pika sipër. Pra, shkronja bë e ka pika nën, njeve nuk përna duhet bëja tash e kalum edhe kjo është shkronja të. Kjo është shkronja, kjo është shkronja të, e cila është e njët plotësisht me tingullin të në gjuhën shqipe, me shkronjen të në gjuhën shqipe. Ashtu që shkronja bë e njët me, me shkronjen bë në gjuhën shipe. pra forma që shkruhet kjo edhe njëherë prej anës djath në të majtën, prej anës djath në të majtën edhe dy pika sipër, asë se si më se shkru një në të kundërtën, jo nga e djatha nga e majta në të djath, mirë po vetëm nga e djatha në të majtë, në regull, kalujem në faqen tjetër të ushtrimeve, oke okay, kemi shkronjën të e cila i përgjigjet shkronjes në gjuhën shqipe plotësisht t, edhe emri i saj në gjuhën arabe tham shkronjat kanë emër në gjuhën arabe, emri i saj është t t. Okej. Okay. Në rregull, Tayyip, po. Ta, mirë, edhe e zvoglim pak shkumësin, edhe të regojmë që shkruve shkronja të në filim të fjales. Shkronja të në filim të fjales, edhe në mes të fjales, edhe në fund të fjales, shkruve plotësisht plotësish si kur shkronja bë. Mirë po vetëm dalon vendi ku i vendosim, ku i vendosim pikat. Pra, fillon trupi i shkronjes të, momentin që e, e formon këtë këndin, atër pjesa tjetër është vetëm biste që e e pshkronjes, biste që e e pshkronjes tjetër, apo lidhja që e e pshkronjes tjetër. Pikat ku e vendosim, pikat e vendosim si për, pikat e vendosim si për, pra, jo në mes të trupit të saj, mirë po në qoshen e trupit të saj. Pas e shkronja të në mes të fjales, E vjen bishtin nga shkronja tjetër, shkronja vjen bishtin nga shkronja tjetër, shkronja t e formon pjesën e vet edhe jep bishtin për shkronjën tjetër. Pastaj pikat ku ja vendosim për mbi hapsinën e vet. Dhe në fund të fjalës e merr bishtin nga shkronja tjetër, edhe pastaj e formon veten, edhe e formon krejt trupin. E pranon bishtin edhe e formon e formon krejt trupin, edhe i merr dy pika, donjëta ta, ta bëjmë pak më mirë, më gjatë duhet më bë. Që ashtu edhe ja vendosim dy pika sipër, edhe kjo është shkronja t. Ja vendosim edhe ha hajde, të, ti, tu, të, ti, tu. Duhemi më pas, kujdes se kështë shkronja të, disa vëjnë do me i ledzu ato si c. është gabim. Pra, nuk themi të, ti, tu, mirë po, të, ti, tu, të, ti, tu. Maksimalisht të qesim sikur t dhe jo sikur t t t sepse është shkronja e cila mundet me u upërzi dhe me ngatru me shkronjën se sidomos gjatë leximit gjatë Kur'anit vrehet ky gabim tek tek njerëzit edhe pasaj të bashkuara këto shkronja i lexojmë këtë form, t t opa se po më shkon sumpi a mor dorën pa kësaj t t t ok pjesa e parë s'ia vëm pikat te pjesa e trupit dytës ja vëm pikat po ashtu e tretës ja vëm pikat në mes të trupit Pse? Sepse e ka formu krejt vetën, krejt vetën e saj, pra nda e vem pikat në mes të trupit. Edhe e vem zanorët te, ti, tu. Te, ti, tu. E ledzojmë nga ana e djathë këtë pjesë, ndërsa në gjonë shipe nga ana e majtë edhe shkruhet edhe ledzohet te, ti, tu. Te, ti, tu. Në regullë, te, ti, tu. Te, ti, tu tet i tu në çet formë. Pra, besoj se është e qartë. Pse po i marrim sot me ditën e parë 3 shkronja? Sepse janë të lehta, edhe nuk është nuk dallon njëra prej tjetrës, mirëpo është e njëjta shkronjë, e njëjta shkronjë e cila ë trupin e ka të njëjtë, mirëpo dallon vetëm vendi ku i vendosim e pika. Tash të jam e thën për të mirën tonë që i kemi dhënë ato dy 2 shkronja në e, alfabetin tonë, edhe thën, edhe thën, ngjasojnë shumë me njëra tjetrën. Tash po i marrim shembujt inshallah, edhe para se me vazhdu te, te shkronja tjetër. Mirë, e marrim shembullin e parë. E rritim pak shkumësin Edhe njer Shkronja Te E dyta shkronja B për me bo pa kombinim Edhe treta për sëri shkronja B Tash po i kombinojmë dy shkronja <coughs> Shkronjen T me shkronjen B Edhe ledzojmë kështu T bi bu. T bi bu. T B B T B B Në regull E marëm shembulin tjetër Tash Për diri kemi të me shkronjen T dhe me shkronjen B Nuk po përgjë brengosemi se çish po e vizatojmë shkronjën, vetëm brengosemi se ku pi avendosim pikat. Edhe për shembull e shkruajm, ta shembull kemi me, ka, me, nga tri shkronja, edhe themi ja e para, ja e dyta, ja dhe e treta. Edhe nuk e dim se cila çfarë shkronja është, nuk e dim se cila çfarë shkron është, tash në varësi të pikave e kuptojm. E para pra që nga shkronja B, e dyta që nga shkronja T, e treta përsëri shkronja B. Si e ja vendosim me zanorët, pa zanorë nuk mundemi me lexu. Pa zanorë nuk mundemi me e lexu. B T Bu. B T Bu. B T B U B F E A Zanorja E E F Goja hapur B T T Gjuha posht Për me dalë sa më mjë I T Bu. Bu. Buzët U E e ngushtume edhe të e buzët e ngushtume po B, ti bu ba ti bu ba ti bu në regull shembulit tjerë. B. ba pra nuk e dim qëfar shkroni është dirë sa të vendosim pikat dy shkroni e dhe pare janë b shkroni e fundit është të zanurët B. bi tu ba tu Bi tu Babi tu Babi tu Edhe jo, babi tu Kujdes të mos e kalim shkonjën të nga shkonja Cë, babi tu e, Shemulli tjetër Ok Ti Opa, se nuk e dim shka o shkonja Për dirës da nuk e ja vendosim e, Zanorët Edhe pikat, pikat E para po është Të

t edhe letra për sori b b tu bi ba tu bi ba tu bi në regull, edhe shonja edhe shembuli fundit fare ja vendosim pikat e para është t edhe lexojmë me zanoren domme u e dyta është shkronja b me zanoren kesra i edhe të rëta shkronja të me zanorën fetha të edhe lezojmë tu bi të tu bi të pra tu bi të tu bi të o kry kësaj mund mi abo atë screenshot për uh, ushtrime si mund uh, mundin mi abo atë të kalume që veç e fshim na ja bo në shalla dhe shkronja së të tret pra këtojnë dy shkronjat e para edhe tash vjen edhe shkronja e tretë. shkronja b me pika në nën e shkronja të me pikat me dy pika sipër. Në rregull, shkojmë tek shkronja tjetër. e cila është shkronja th e cila është shkronja th a do po, të thë, po, të thë, po si shenuhet, e shkruajmë këtu th po e shkruajmë këtu th edhe po e shënojmë si shënohet e ngjashme edhe shkronja th është e ngjashme me shkronjën B edhe me shkronjën T. Veç për këtë arsye po i marrim të trija shkronjat më një Ushtrimet në shtëpi ë na tregojnë se a keni më i kujtu cila shkronjë e cila apo apo nuk është. Pra ë fillon me pjesën e parë, vazhdon krejt trupi i saj edhe për mbyllet, për, e për mbyll trupin e vet. Në rregull, ku i vendosen pika shkronjës th, për dallim për shkronjën s'bë që ka 1.9, shkronja t i ka 2 pika sipër, shkronja th është shkronja t edhe llogaritën i hën sikur më qenë kjo pika e tretë. Pra e ki shkronjën t me e, edhe një pikë më shumë, edhe bëhet shkronja th. Pra t-ja me thën janë ë shumë afër njëra tjetrës, edhe shuqyr zotit që janë kështu që makullaj me me e dallu tën prej thës ë gjatë kohës që të mësuar shkrimin. Pra kjo është shkronja th, është me 3 pika. Është me 3 pika. Në rregull, vazhdojmë në pamjen tjetër, ta tregojmë se si shkruhet shkronja e, th, pra e cila është një përsëritje e asaj që u shkruaj drejt tash. Pra fillon nga ana e djathtë formon këtë këndin edhe ai e bishtin shkronjës tjetër. Ku i vendosen pikat? Ati ku ja vendosëm shkronjës të, mirë po në këtë ras ja vendosim 3 pika. Shkëm të kë shkronja Tek shkronja të në mes të fjales E pranon bishtin Apo lidhet nga ona e djath E formon veten edhe dhe je bishtin Apo lidhet edhe nga ona e majt <coughs> Pra Shkronja B, Shkronja T Edhe shkronja thë Janë prej shkronjave të cilat lidhen Edhe nga ona e majt Edhe nga ona e djath Apo japin bisht Edhe marrin bisht Kjo shkronja thë Në të trija Në të trija Pozitat e saj në fjali, pra në fillim, në mes dhe në fund. Dhe në gjitha, në gjithur, që që të, thë, sorry, më falin, thë, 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 pra thë, e tri pika, se kam kanë me që të fjali, anglisht nuk e di, po, po më doko që jam të i folë Amerikanve, më doko, edhe më ka hup këtë fja, edhe e shkrujmë me zanoret e, shkurtra, thë, Thi. Thu. thë, Thi thu Se thi thu Se thi thu Nuk kam betro asë një fjallë gjuna arabe me lezu që shtu, të Më thonë me tri thëja Mirë po këtë jemi të i bohë shtrimet Pra se thi thu Se thi thu apo se thi thu Kjo lezu të njërë nga ona e majtë në të djathën Në gjuhën shqipe nga e djathën në të majtën Që që lezojmë Se Thi Edhe Thethi i thu Thethi i Pra që të jenë jen shkronjat Të cilat kemë me imësu Kemë me imësu sot Kalim edhe në faqen tjetër Për me i bëa disa ushtrime Me i ushtru së bashku shkronjen uh, Thë Hekim këtë tjetërën Që përna për Në regull edhe i marim ushtrimet Shkronjen thë edhe ushtrimi i parë thotë që tash i kemi tri shkronja, të cilat kur po kombinohen, po fillojnë me na dhon edhe fjalë me kuptim në gjuhën arabe, por ajo ja po fillon me na dhon fjalë me kuptim. E kemi një shkronjën të, të cilën po e shkruajmë me ngjyrë, pastaj një shkronjë tjetër, pastaj një shkronjë tjetër. E para është me tri pika, e dyta është me një pik, edhe e treta e treta është me me dy pika. Ja vendosim zanorët thë b t th b t th b t th b në gjuhën arabe do thot ka çndru është përforcu do të thon nuk ka lëviz nuk ka lëviz apo edhe nuk ka lshu pe po e ka mbajt çndrimin e vet pastaj fjala tjetër pra kemi një shkronjë e kemi tjetrën edhe kemi tjetërën. Qka thot këtu? E para është. B e dyta është. T edhe e treta është. E dyta është th edhe e treta është t. E treta është t, e dyta është th, shkemi edhe ja vendosim tri pika. Edhe e ledzojmë, e shkruajmë. B, thi, tu. B, thi, tu. B, thi, tu. B, thi, tu. Mirë. Shembulli tjetër e kemi një shkronjë, e kemi tjetrën, edhe e kemi shkronjën e fundit, shkronjën th. Shkronja e parë cila është a shkronja t, shkronja e dytë është shkronja b, shkronja e tretë është thëja. Zan zanorët e shkurtra b e t t b th u thu, b bi, thu, t bi, thu. u t b Okej? Okay. Në rregull, tajib ë i të tjerë pak më shpejt. Një shkronjë, dy shkronja, tre shkronja, shkronja e parë, shkronja th, shkronja e dytë është shkronja b, edhe shkronja e tretë është shkronja shkronja b. Zanorët th b b. Th b b. Th b b. Th b Shembull tjetër, përsëri e shkruajmë tri shkronja, pra po i shkruajmë tri shkronja të ndryshme, atë formën e shkrimit e kanë të njëjtë krejt me njëra tjetrën. E para shkronja t me dy pika, e dyta shkronja th, sa kollaj t-ja me thën t th t th. Vesh një pikë ja shtoj më shumë, ndërsa shkronja b me tregu që është krejt tjetër, do thon larg prej t-s dhe prej th në gjuhën shqipe alhamdulillah, neve po na duket më e lehtë, e ka pikën n. Edhe ja shkruajmë edhe zanorët, t thi bu ta thi bu ta thi bu në rregull edhe shembulli i fundit fare përsëri po për shkruajm tre trupa të ngjashëm të njëjtë në fakt veç pikat e bëjnë me për prej njëra tjetrës e para është shkronja b e dyta është shkronja t edhe treta është shkronja th kështu që ja vendosim zanorët b ti, thu Zanoria fetha b Zanoria kesra nën i edhe zanorja dhamme u e lexojm ba ti thu ba ti thu ba ti thu edhe këto janë kreta çka kishte të bëjmë me këto tri shkronja kreta çka kishte të bëjmë me këto tri shkronja ë edhe një po i përballim njëna me tjetrën po i përballim njëna me tjetrën për me me ju ilustru edhe një herë se cila çu ish duket e kemi një shkronjë që është sikur kjo, e kemi një shkronjë tjetër që është sikur kjo, edhe kemi një shkronjë tjetër që është sikur kjo. Ai kemi të tre shkronjat, të tre shkronjat janë me trupin e njëjtë dhe shënohen plotësisht njëjtë në fillim, në mes dhe në fund të fjalës. E para shkronja B, e dyta është shkronja T, edhe e treta është shkronja Th. E treta është shkronja Th. A është e qartë? Qysh e shkruajmë emrin? B, e dyta t edhe e treta t b t th këto janë tri shkronja të cilët i kemi mësues sot ë ajo që ka ju mbetet juve është më e bon nga një tabelë sikur kjo është më e bon një tabelë sikur kjo që po e shihni e, para vetes edhe më ndoan në katër në katër e, kolona edhe me i emru. në fillim në fillim ku e kam. Në fillim, në mes, në fund, edhe ngjitur. Në, në fillim, në mes, në fund edhe ngjitur. Edhe çka keni më bu? Së cilën shkruajnë për këtë që e kemi mësuar? Keni më e mbush nga një faqe ushtrime, nga një faqe ushtrime. Qoft, domethënë, edhe një herë po i shënojmë këta. Ja si shënohen këto shkronja të trija shënohen njëjt shihni të trija shënohen njëjt Mirë po, ajo që ka i dalon njënën për e janë pikat. Ajo që ka i dalon njënën për tjetërës janë pikat. Shk... Ja, nëse dojmë na mujme edhe me i fotoko... me i, uh... me i, uh... me dy fishu qëto, ja po i vendosim kështu. Ju ka keni me bua, ju keni me mbush me se silen për e këtyne nga një faqe. Për e para është shkronja B, shikoj pa vendosim pikën nën, shkronja B, e dyta është shkronja T, po ja vendosin pikat sipër, e treta është shkronja T. Shkronja T. B B B B B. B. Po e vreni çka po ndodh këtu? Se mos po me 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 YouTube kur i shihni këtë Lara Lara që nuk është shkronja me të cilat jeni mësuar. Pra, i kemi të njëjtat shkronja me të njëjtën formë dukjes, ajo që i dalon ato janë ku vendosën pikat. Ju shka keni me bo edhe njerë është me i mbush nga një fletore me të trija, me të trija shkronjet. Edhe kjo është e tëra për këtë mësim, nuk kemi di tjetër, kemi bo edhe ushtrime edhe krejta. Mos haroni me i bo dhe tyrat, në <laughs> ushtrimet është për të mirën e juj, shënimi i ë, ushtrimeve e ngulit shkronjen në kokë, prandaj mos u çuditni kur Uh, vjen koha nesër me i lexu pastaj edhe me i lexu shkronjen b me i thon t apo shkronjen t me i thon b apo th s me i thon t e tjerë uh, varësisht ushtrimit edhe kemi arrit me i dallu shkronjen njëra prej tjetrës por mos një kolon sikur kjo me mbush me shkronja që kemi mësuar në fillim në mes në fund dhe në gjitazi dhe në gjitazi Opa. edhe kemi avendos zanurat më thon zanuren e zanorën e, zanorën i, edhe zanorën u. Be, bi, bu, te, ti, tu, the, thi, thu, edhe kjo është të tëra për sot, e, falimderit që prezentuat, selamu alaikum, amin zotë i rritë e juve, emri shkronjes të, te, un, te, apo te, un, që edhe sa për ilustrim, më thonë që të i kemi të tri shkronjatë, edhe i përgjigjen se cila i përgjigjet shkronjës që po e shihni në gjuhën shqipe. Krejt një, krejt një, nuk ka kur gjo që i dalon. E para, emri saj është bë, e dyta, emri saj është të, edhe e treta, emri saj është thë, thë, bë, elif, bë, të, thë, Më thonë, Elifi nuk e kemi mësu, e mësu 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 e tha, i kemi mësu shkonin e 2 të 3 dhe të 4 të alfabetit të alfabetit arab edhe njërë pra i ruaj krejt dhe wassalamu alaikum ala, wa rahmetullahi ta'ala wa berakatuhu Allah emanet wassalamu alaikum wa rahmetullahi